Ardian Çapja ka akuzuar prokurorinë e Elbasanit se nuk po hetojnë masakrën e vitit 2016, ku mbetën të vrarë dy familjarë të tij dhe u plagosën 8 të tjerë. Sipas pretendimeve të Çapjas, hetimet nuk po kryhen për shkak se ngjarja ka prapavi politike. Janë tre autorë që është provuar se janë përfshirë në masakrën ndaj familjes time, e po ashtu edhe politika, ata që donin të mbanin pushtetin dhe ata që donin të siguronin vota. Edhe avokati Indira Vigura ka kërkuar informacion pranë prokurorisë Elbasanit dhe ka vënë dispozicion materiale për zbardhjen e kësaj ngjarje dhe ka dyshime se ai është vrarë për informacionet që dispononte, shkruhet ndër të tjera në materialin e dorëzuar nga Çapja. Në një kërkesë prej 30 faqesh drejtuar gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Ardian Çapja gjithashtu kërkon të shpallet i pafajshëm se ai takon vrasjes së Gentian dhe Nezir Beqirit në vitin 2012. Ndër të tjera në materialin e dorëzuar në gjykatë, ai kundërshton të gjitha dëshmitë e bashkëpunëtorit të drejtësisë, duke thënë se ai është instruktuar nga prokuroria e Elbasanit me qëllim përfshirjen e tij në këtë ngjarje. Më 17 shkurt të vitit 2023, SPAK dha pretensën për vrasjen e babe bir, Nezir dhe Gentian Beqirit në vitin 2012 në Elbasan. Prokuroria e posaçme kërkon burg për jetë për Ardian Çapjan dhe Olsi Lekun, 25 vite burg për Florenc Çapjan, 20 vite për Klodi Doklin dhe Etin Canin, si dhe 6 vite burg për Erviz Bardhin. Ardian Çapja është aktualisht në qeli, ka qenë Erviz Bardhja i që ka treguar me detaje vrasjen e ndodhur në vitin 2012.